mënyra se si është ndërtuar Siria, që është një vend shumë i rëndësishëm, që është baza e qytetërimit me një farë mënyrë arab, ka një peshë specifike të veçantë edhe në dogmën fetare. Pra ka transmetime profetike që thonë që në Sham, që është krejt rajoni me kryeqytet Shamin, Damaskun, aty do të ketë përqendrim të besimit, aty do të ketë përqendrim të mirëve që do vinë në kohët e fundit, madje në transmetimet fetare islame, nuk i di për ato të krishtere, pritet që edhe Isai, pra Krishti, të zbresi pikërisht në qytetin e Damaskut, në një minare të bardhë që është aty, pra ka transmetime specifike. Dhe edhe elementi dogmatik për i përqendruar islam, i botës islame, e shikon Sirin si një vend të dashur, si një vend që duan që tjetë i qetë, i zhvilluar dhe musliman. Pavarësisht aty ka krishterë, aty ka jezid, aty ka levit, që janë qeverin vete nga mënyra se si funksionojnë, nuk janë as shia, as suni, po kanë problematika, kudo që ekzistojnë si, edhe në Turqi, kanë problematika si populli. Edhe Asadi Alavit ka qenë duke të. Familja Asadit, Alavit. Asadi, po, kuriozitet, edhe ish kryetar i opozitës turke ishte Alavit, që e hoqën edhe ka artë tjetri. Aty ka shqiptar, mos e harrojmë që ka shqiptar të vjetër. Madje kurioziteti që dha mbrëm në një nga studio ishte që Ubejda Larnauti është zëdhënësi dhe ideatori politik i grupit që ka marrë tashmë kundërmësymjen edhe marrjen e pushtetit.